Nga njëra anë në lidhje me Andi Artanin, nga anë tjetër puth stresi në buzë. Çfarë po ndodh me Gresën? Gresa është banorja e shtëpisë Big Brother VIP Kosova ndër më të komentuarat. Ajo doli herën e shkuar nga Big Brother VIP Albania, por pati biletën e kthimit dhe u rikthye sërish në shtëpi. Kjo e lumturoi pamas Andi Artanin dhe jo vetëm kaq, por ai shau për të. Ndërkohë, çfarë vjet re ditën e sotme është fakti se Gresa është puthur me një tjetër banor të shtëpisë së Big Brother VIP Albania në buzë, dhe ai nuk është Andi, por është Stresi. Tani, sa e komplikuar është kjo çështje? Ç'po ndodh vërtet në Big Brother VIP Kosova mes banorëve?